Sabria, veta i shprendave ti? Jo, jo, biqë ashtu jana, ke po qatë pozitja bajnë. Ja, ja. Qam kohon loj vogël, sa Photoshop, gjithë njetën pozitja po ma bahu, po në rrua telefon në dika, thash po mas mirë të delë që të. Po qaja pem, diqysh... Po dalin mirë. E kem ato hobi ftu usht para derës, e kem edhe një. Ai tash i vesh po. Ftu dalin. Shumë, edhe ai vjen i raftu i vjen fotografis. Po. Po, shumë para derës është shumë i mirë që na që 38 vite jem këtu, e se kemi orat këtu e kemi në rrug. Edhe u rrit tash u bë edhe shumë usht i mirë, dega ti ka shumë fantastik. U bë më tregu hobi drejtën, a beson ti? Se si përshëndeta hiç, ju atofin as dëgjusit. Bylbylat abe kemi edhe një qërshi, e sot lot vogël i tregova, bylbylat kanë marru folen ato dë, edhe qilë tash edhe pak, kanë marru që e drika dërdit, edhe gjithë natën e gjithë ditën kënuj. Se kem që të ofër, ti ka shkën rruga për pej abe i për men, brej si on shtu së kur në fshat me konë, më do këtë së kur me konë ka tonë, ati këtë me konë. Shumë e kem venin e mirë, i kem o barë, të shumë. Kënon bylbylat. Edhe tash dafina pa dolim tem se mëse te prova. Unë kur kam qenë fëmijë atje në Drenis në Komaran, edhe kam gjetë asoj grusë kojshive, të koshereve i kanë hup lirat, edhe ja kish pas morë një mesë, e i ka mora për mi morë, mi qu, e ta i ka shti një në dhej ashtu, edhe na me që shkoj shumë me gjonë atere, edhe të i lypë në ashtu i goracek me lumë me gurë edhe i kom gjetë, edhe ja kom qu 4 lira. Edhe së dafina, kur kemi shku ma sa vite se na të jemi dalë që 40 vite për fshatit tënë, e shku me burin, shumë gjithë në vend linja ime e du shumë, edhe ka përmen edhe se ka harru me rëmëmen, ja kumë qurë se nëna ime ndjerë, sot edhe loj vogël tëtë edhe nakri, kur kemi gjithë i shka kur të shpia është në kalon me qurë. Kur, e qështë e ke ditë që janë lirat e asaj kushërinës? Po, shaja, qëre, dafina, shaja tha më kanë hupë, më kanë hupë, kush i gjonë, më kanë hupë e më rëmen, ta ne të regoj ke kësivuve dhe kemë të ke vira me si ke harrua atje të familja ju, të thëj ju, se unë të kemë di e temi i kumë hjekë dhe i kumë lonë, atër s'ka posë vitrina në dolap i kumë lonë, ku i më shku, ku më qyrë sonë, sonë e s'ka kalëzu, meje se kanë posë, dojë ti kanë posë në bilatia në klasë o më posë, si sot dëmë kujtuhet, edhe në kur i gjitha i kumë quja, kumë lonë që a beson për qofe qa që gëzu, po nëna e me kur, asoj dhe në shpi, si ja kumë quë në të shpia po drejt, ja kumë quë dhe qa që gëzu, se tani vira i ka thonë, jo e ke harru ti në kone, ku me dit ka thonë, jo brese di vetë më shtiku në ndë Allah. 4 lira, nuk jam pak, nuk jam pak. Okej, histori nga vëzën dërëshme. Da fina dhe me rëmërën, pe mi konë që thash me burin, edhe se kish harru, thash që sa mire më falen dhe reke, thash e nëna ju ju ka duku shumë mirë, thash e di atonë. E, mirë njoja, që kja është. Farënderit shumë, Sabria. Farënderit, Sabria. Ju përshëndes ju e gjithë dhe gjushit e stafin e jenit më rekullushme, e zonin në kini pas me konë bylbyla. Pushk, pushk. Pushk, faleminderit. Veshër në ushi.